Tre lider të Hamasit në një anë, kryeministri bashkë me ministrin e mbrojtjes të Izraelit në anën tjetër. Ndaj të pestve për gjithsej 15 akuza, prokurori gjykatës penale ndërkombëtare Karim Khan kërkoi të lëshohen urdhër arreste për të cilat do të vendos paneli procedurës paraprake për situatën në Palestinë, ku bën pjesë edhe gjyqtari Nikola Giu. Ky fakt e rishtyu mbrojtjen e Hashim Thaçit të kërkoj shkarkimin e gjyqtarit francez, që vazhdon të jetë pjesë e dhomave të specializuara të Kosovës, aty ku Thaçi po gjykohet prej një viti me arsyen se nuk mund ta përmbush mandatin si i angazhuar në dy gjykata. Luka Misiti që bën këtë pas një kërkese të njëjtë të refuzuar me arsyetimin se Giu do ta fillonte punën në këtë tribunal në kohë të plot pas 19 gushtit. Caktimi i gjyqtarit Giu në panelin e gjyqtarëve të procedurës paraprake për të lëshuar 5 fletareste që janë në pritje të këtij paneli janë rrethana të reja, të cilat nuk ishin menduar nga kryetari i gjykatës penale ndërkombëtare më 12 mars 2024, apo vendimi i presidentes së gjykatës speciale më 8 prill 2024. Këto rrethana të reja kërkojnë zëvendësimin e gjyqtarit Giu. Se përpjekja për të ardhur në përfundim nëse duhet lëshuar fletarestet për krime kundër njerëzimit të kryera nga 7 tetorje këndej, kërkon angazhim maksimalin nga Giu para 19 gushtit, si pas misit i zhvërtëtohet me praktikat e GNP-s. Panelet paraprake të kësaj gjykate më herët kanë vendosur në më pak se një muaj për të lëshuar fletarest ndaj presidentit rus Vladimir Putin pas krimeve në Ukrainë, e po ashtu edhe ndaj liderit të Libis Muammer Gaddafi, ngjashëm pas rreth një muaj nga kërkesa filestare.